I bjetë fikë të cuna. Këti i bjetë fikë. What the hell i bjetë fikë nga frika? Në ajërë të cuna. Shifë një qikë. Edhe kjo i ashtë jetën i hapë parashutën të cuna. Frek, ok, këtu kemi një bike stunter, si që bëjmë ne në GTA, po këtu është real life. Këtë o pra, sa me fatë pra, oh, yes. What the fuck, man? Rëza të nërë rëza vini të kjo video, re, ok. Qa të bëjmë sot? Ok, besoj e keni pa titullin. Kam ndryshu vendin e kamerës tani dhe shof knej zakonisht. Në qofë se i kam sytë knej o quna, dijeni që si jam mirë nga trut, okej? Sot, kena me boj vazhdimin e episodeve të njerëzit më me fat në bot. Dhe keni parasysh o quna, kër jeni ash me fat sa del nga dera shpis gje 500 lek në toke dhe thu Do i dhisë ratën sot, do festoj, do bëj party, do bëj jeta funit. Ose, keni parasysh o quna që përshëmull qa për shëmull, se ato me zyusha i kina thonë që s'ngre zyusha në mësim. Për shëmull, kur s'ke mësuat dita dhe zyusha e anullo provimin edhe ti thu, yeah baby! Oh god, it's so good! Kur kujto se zyusha është t'kap me kopje, por zyusha, frik, zyusha është me syze dhe nuk t'kap do t'me kopje. Për shëmull, jetu ecë quna, jetu ecë edhe shef një plumb zivër edhe i plumbi bën kakën të ty, apo nuk është fatë kjo, apo fatë qëtë. Di për që e më të e thonë këtë, se shumica nga ju mund t'jenë duke ngrënë, më falni shumë. Kjo sot të quna, si që thash, një 15 sekonda më përpara, sot kena me bo episodin me njërzit më me fatë në tërë botën të cilët janë kap nga kamerat e sigurisë. Okej, po para se me vazhdu me këtë video, do ju lutësha, do ju thosha, boni subscribe, se vetëm 30% e juve janë të bo subscribe, që boni gjithë subscribe, myteni me subscribe, boni like, të 2000 like, 2000 fucking like, të 2000, po ja u përsëris dhe njërë, 2000 like, bëhet pjesa e 4 në duket, kru që myteni, Mytëni. Kyçuni deshte me bo trick shot. E bo një këshumë rapa e hodhi wuuu. Dhe deshte me bo koshmë rapa. Edhe shko me e regullu topin të ashtidhe. Topi i futet brënda. What the frick. Bravo lani. Fati jot kishte arrit majat plak. E kam për fatim. Për fat. E kam për fat. Je bol plak. Je bol. Fat. Kej ndyrë, je fet. Po e majmë kësi u latin tu si bob. Shku si kur jena analizuës. E keni prasysh, po e majmë kësi u latin tu si kur jena analizuës. Du ne bo edhe këta trick shot të quna me bowling. Njoni e rotullo këtë topin. Tjetëri i hedhë shukot. Okej, qovin që të bëhet? Vetëm dy kanë ngell. Këtë tjetëri për rotullo e topi rotullo me gjesht. E boni, bravo. Okej, dashi, geni parasysh quna që jashtë shteti, por edhe këtu, se di këtu, zakonisht makinat në për karburante grabiten edhe këtu kena rasin e grabitjes edhe kjo goca është jo veç fat. Kjo goca bëhet gati me mush makinin e saj me karburant, ndërsa ta që po vinë, dun me i vidhe makinën. Look, kjo del bobi up, kjo u fut direkt brënda me shpecim e erës. Nuk e ka fal tjetrin as i sekond. Êshtë fut direkt nga gjami makinën. Tu i thonë, po ti më pjak, u makina hime. Kjo ishte shumë fatë të quna. Ishte shumë fatë, ingeci kanacja të sipër. Shko knej dhe i bje ta ma. Bravo plak, të boftë mirë kanacja. Të boftë mirë e pifsh kanacjen me fund. Por masi e pifsh edhe e hongë kshishalë kanacjen se ishte lak. Njëse shumë fatë plak, bravo, 500 lek shë jëtë që ki futë aty brënda, ka qënë me shantës. Okej, vetë, vjen gorni aty, uuuu, për këtë i tja. Gollë dhe të regallë. S'kam qa i themë, do vendosë të lapsin e dytë, do të analizojnë më shumë këtë pjesën tjetër. Apo jo, se në gjakëm si pau. 1, 2, 2 backflipa bashkë me këtë topin.
Shit. Bravo flak, flak. Bravo plak që nuk e theve kurrizin bashkë me qafën dhe nuk u bën asaka. Të lumt. Hajer, hajer, çfarë të bëj kë? Hidhe da e ngo, dine vena, la la la. Kosh, kosh, ishte kosh i papar. Ishte kosh i papar. Gjësi do e bënde këtë koshin, do fiton të 100.000. Ky e fitoj. E boni direkt koshin. Bravo, plak, bravo. Nona je, nona. I ka ik truni, sa ka fitu, nona. Opa me goca tjetëri. O cuna, është gati të ra këto patatinat që kanë ngel fail nga tjerët. Kanë fut tjerët lek. Kanë fut tjerët lek me iman këto dhe ato kanë ngec aty. A jeni gati që kyçuni, o kyçuni ose kjo gota, kur të fusi 500 lekshin ose 1000 lekshin e radhës. Ni mi lekshin, pritsa të fokusohet. Fokusohet dhe cik, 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 ni mi lekshin e rras. Ka me i marrë 4-ta, 5-ta, sa janë. Shkrujti kodin, jo, tani do e shkruj. E shkrujti kodin, shifin ju të qëna. Djetë si pra. Edhe cik rran, edhe cik 1, 2, 3, 4, 5, so pran, desh rran. Era e fundi që e provojnë të qëna. Ready, qëna, me vëmëndje. Hera funit. Run! Run! Run gjitha, i morën gjitha. Bravo, plak, bof, miret, ngec, fyti shala, që zë nga e fështë i cokë. Tu! Do bëjnë backflip, nduket, kuj bashkë me dashur në vetë. Kuj bashkë me dashur në vetë, po mundohen që mos të vdesin rrugës, shifin ju të në. Oh, shit, aja goca ishte offer fare. Aja goca ishte offer fare. Ti kishte rako kam plaka quna. S'kishte më dasht nore. Ua, si ka shftu, mirë që kërceu, se dhe shiku për lesh. E pata quna, shif, shif, shif. I believe I can fly. Ua, holy shit, sa afri ishte dhe ky. Sa afri ishte dhe ky, o quna. Për pak, do mirë të ambulancën, o quna. Për pak, do shkonte në ambulancën, quna. Frek, ishte kash, a, përshifën i dhe jërë. Opa, shë. Frek, okej, këtu kemi një bike stunter, si që bëjmë ne në GTA, po këtu është real life. Këtheu pra, sa, sa me fatë pra, oh, jes. What the fuck, man. Këtu kemi një parkurist, po u largohet policave, bo një gata, shifën i. I bo një disi në qërë, holy shit, co ka kërcy. Pafshin polici, ja bo një me gisht mesit. Ja bo një me gisht mesit në qërë, po pse e bo, pse e bo, ne pish mua bete dhe ti e bo. Po pse e bo, ne të bo video këtu ti e bo me gisht mesit e bo. Oh shit, në qërë, kjo duke bo foto këtu, kjo duke bo foto këtu apo video, i kalo ariu mrapa, shi ariu mrapa, në qërë. Shi ariu, po bo e hungre. E hungre plak, i këfutja vrapet që do vijë ariu. Do vijë ariu, e ca vash a vash. Shi ariu, o quna. Ariu. Aj surfisti u kap të kjë motori, a quna dhe shtun. Shi sa shngrit doga dhe kanë shtu. Shi vini dogën. Freaky, tiki, she boy. Fre. Pas ka fluturu kamera, a quna, nga aksidenti. Kara kamera në tokë dhe është këthy direkte aksidenti, o quna. Dhe shive, kjë bobi me makini kara këti, o sa gjunaf për zotin. Kur shkojnë këta më plak, shi si i ka ra quna, i ka ra mrapa, i ka shtyp. Shifin i qiko quna, mirë që se pas ka vrat shkretin, e ja pas ka bu motorin bëth. Dhja ratësën më plak, tjetërin qeft vet, dhvi tjetërit gëtet në makinë më burë. O i ka ratë fik, o quna, kjo është skydiver, që hidhen nga avioni dhe zhytën në më thënë këshu në ajer, dheri sa tapin parashutën, po shifin i qik, ti i bjet fik të quna. Ti i bjet fik, what the hell, i bjet fik nga frika, naj rë quna, shifin i qik, edhe kuj i ashtë të jetën i hap parashutën rë quna. Ua, sa nona, quna, ti ashtë të shjetën tjetëri të shu, bravo plak. Janë këto më, që ka nemi në të, monster truck, oh shit, shi sa afrikartë, oh, o sa janë, oh ku ka frenu, what the fuck, bravo plak, bravo, e ke frenu, quna. Gjithë qytetin punë vet, makina në punë vet, njerëzit në punë vet, fëmijët në përshkolla në punë vet, gjithë qytetin punë vet. Ky Luani çfarë do këtu? Lutem, mund më shpjegoj njerëzit ky Luani që është tunet mes rrugës,
Ky po po po, ky Luani mes rrugës çka do këtu? Të lutem më shpjegoni se çka do ky Luani këtu. Ashtu ja, ashtu flet gju. Më e bukur është që ashtu flet tani u zgju. Wow, what the fuck son trem. Më çuna, ishin gju mu trem nga njerëzit e tani ikën. Wow! Okej, okay, këtu kena golf, ky gjujti goditi, vegoditi, goditi, fluturo, fluturo, topi, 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 topi. Ra muj, ra në uj, jo, jo, kërceu nga uj, o quna, kërceu. Kërceu nga uj, bëri bounce në uj, shet, bravo, laki, laki, afë. Gjeja më e të mershme që kam bëhë quna, aq me fat ishte. Këta dy qunat u hudhën bashk, të dy bashk me parashut. Janë të dy bashk me një parashut edhe këj bje, shi vini i qiko quna. Shi ra. Ra quna, ra. Tani do hapi, tani do hapi parashuten, what the fuck. What the fuck. Shi sa afër ka qenë me tokën në quna, 10 metra gjatë, si. 10 metra gjatësi o quna. 10 metra lërgë me tokë në quna. Shri sa afri ishte me tokë në quna. Sikur mos ta kishte hapur brenda 2 sekundave parashutën, do ishte bo sardele. Do ishte bo kanache e shtypë o quna. Do ishte bo mishi grim. Kam qa me thonë mo unë. Ska qa them mo unë. Ishte video crazy. Në qësë ju ka për që boni like, subscribe, të bëni dhe zilen. Edhe boni nej subscribe atë qëna. Boni nej subscribe, se duhet më rrit me subscribe e didi unë. Edhe s'kam që a them më shihemi. Në video në ti... Në falë një, për jeshte i glitch. Ishte një bug. Shihemi. Në video në ti...